Festat e fund vitit vinë me shumë dhurata për fëmijët e qendrave sociale të Tiranës. Me ndihmën e kompanive private, bashkia shpërndau pako për fëmijët me aftësi të kufizuara dhe ata që vinë nga familje në nevojë në qendrën sociale multidisiplinare në bulevardin Zogu i Parë. Qytetar dhe kryeqytetar nuk të bën adresa, nuk të bën numri i apartamentit në Tiranë. Po qytetarët bën mënyra se sillesh. Bujaria, mirësia, njerëzilloku, dhuratat nuk janë me detyrim. Pra dikush duhet ta ndajë mendjen që do bëj diçka mbi atë që është e detyrueshme. Edhe unë jam sot shumë mirënjohës sepse tregon që po ka kompani që po lulëzojnë, po përveç se po lulëzojnë bilancin e tyre, po lulëzojnë edhe në zemrën e tyre dhe në atë që quhet etika e korporatave. Pra ndjenja për t'i dhënë komunitetit mbrapsht nga ajo që komuniteti t'ka dhënë. Kryebashkiaku shprehu mirënjohje për punonjësit social të Bashkisë së Tiranës dhe vullnetarët e qendrave sociale që edhe në këto ditë festash qëndrojnë pranë njerëzve në nevojë dhe fëmijëve. Mandej sqaroi se për të gjithë ata që shfrytëzojnë fëmijët për qëllime profitimi përmes lypjes, do të ndëshkohen me gjob.